Ekipi pjesëmarrës i vallëve të qendrës kulturore të fëmijëve të Durrësit ka marrë në Prishtinë trofeun e vendit të parë të festivalit ndërkombëtar të vallëve për fëmijë, të emërtuar Ylberi i Prishtinës. Në këtë festival kanë marrë pjesë rreth 12 ekipe nga vende të ndryshme të rajonit, përfshirë Shqipërinë, Kroacinë, Turqinë, Malin e Zi, Maqedoninë. Grupi fëmijëve dursak përbëhej nga 10 çifte pjesëmarrëse, djem dhe vajza. Në këtë festival ndërkombëtar, të gjitha grupet konkurruese kanë nxjerrë në pa vlerat kulturore të vallëve autoktone dhe veshjet tradicionale të popujve ballkanik. Grupi i vallëve i përfaqësuar nga koreografi i qendrës Zoti Arjan Çaku përbëhej nga 20 fëmijë, 10 çifte, 10 djem dhe 10 vajza, i cili qëndroi 3 ditë në qytetin e Prishtinës, ku morën pjesë përveç grupit tonë edhe grupet e fëmijëve nga Kroacia, Malizi, Serbia, Turqia, e kështu me radhë. Gjatë ditëve dhe nerve të festivalit, të gjithë grupet performuan kostumet e tyre, vallet, dhe u vlerësuan në fund të festivalit edhe me çmime dhe tituj nderi. Grupi i fëmijëve të qendrës kulturore Durrësit, si gjithmonë në Prishtinë, ka patur rezultate të mira dhe këtë radhë është vlerësuar dhe me kupën e festivalit, të cilën ju e kini përpara dhe grupi e mori natën finale të festivalit që organizuan qytetin e Prishtinës. Tashmë ky festival, sipas çunit, me të njëjtat kërkesa, do të zhvillohet në qytetin e Durrësit. Në të marrin pjesë përfaqësues të vegjël të 12 shteteve.